e një stafi të tërë mësuesish e nxënësish është finalizuar mbrëmjen e djeshme në Durrës. Veprimtaria pranvera europiane me pjesëmarrjen e rreth 40 institucioneve arsimore në nivel të mesëm e të ulët pas dy netësh spektakël artistik ku dominuan talentet dhe përgatitja është mbyllur mbrëmjen e së mërkurës me ndarjen e çmimeve. Nxënësit e shkollave pjesëmarrës, ato 9-vjeçar dhe të mesëm, publike dhe jo publike, u prezantuan me më të mirët e tyre në një garë të vërtet talentesh. Në sallën e Qendrës së Kulturës Aleksandër Mojsiu, nxënës shkollash e prindër ndoqën me emocione natën e ndarjes së çmimeve. Nga tre të tillë për çdo zhaner. Fituesi vendit të tretë në edicionin e parë festivalit Pranvera Europiane 2024, pitura abituar i jepet shkollës Bedlie Bevezishi. Në pitur të abituar i jepet shkollës Hajdar Dushi. Fituesi vendit të dytë në pitur të abituar i jepet shkollës Migjeni, dhënëses Majla Ismaila. Vendi tjetër i dytë shkomër po për shkollën Migjeni, dhënës Egis Ismaila, Rija Domi, Shkolla që më njëti, që një parë, fituës një vendit të tretë, jebet është në zonësja Arba Ukeda, Shkolla Migjeni. Fituës po i vendit të tretë, është në zonësja Nikola Pavarillo, Shkolla Migjeni. Shmimi i vendit të dytë, në reportaj, jebet shkollës Trubuto Zaj. Në reportaj, jebet shkollës Vincent Prendush. Dhe fillojmë me të njëni në tretë, Anabel Zotaj, Shkolla Rurale Kolombi. Përsëri vallë i tretë, jepet Eliza Cara, Shkolla Migjeni. Kalojmë tani te vendi i dytë dhe jepet shkollës Jan Kukuzeli dhe nxënëses Lizarda Veqira. Përsëri te vendi i dytë, jepet shkollës Turgut Ozal, Rejan Krasnaj. Çmimin e parë e merë shkolla Eneida. Çmimi i tretë i parë jepet shkollës Nën Tereza. Do ftoj për çmimin e parë Biona Aruçi kushtrimi i lirisë. Çmimi i dytë për ekipin e merr shkolla Nihal Ekonomi. Çmimi i parë në zhanrin e dytë i shkon shkollës Vasim Ziu. Vendi i tretë shkon për shkollën Hajdar Dusi. Vendi tjetër i tretë shkon për shkollën Vëllëzëri Karadinaj. Vendi i dytë jepet shkollës Qemal Miti. Dhe vendi i parë shkon për shkollën Marie Fatimimi. Vendi i dytë i shkon shkollës Top School. Shkollës Qemal Miti. Kato me të ndorin. Qmimi i tretë i shkon shkollës Abedin Dino. Kërcim Folk i shkon shkollës Bendrije Bebezicin. Konkurs zhvilluar nga Zyra Vendore Arsimore në Durrës kishte për qëllim ridimensionimin e ndërgjegjes kombëtare brenda një konteksti të vlerave europiane, aktivizimin e të rinjve në aktivitete kulturore të mirëfillta në kuadër të projekteve ekstrakurrikulare, shërbimin e kulturave dhe eksperiencave rinore në funksion të gjallërimit të jetës kulturore, si në nivel shkolle dhe rrethi. Në këtë konkurs, nxënësit u paraqitën me performanca në gjinitë e këngës, kërcimit, interpretimit, krimtarisë fetjake, arteve pamore si vizatim, pikturë, video, montazh e të tjerë.